Debatet e brendshme në Partinë Demokratike si dhe gara për kryetar ishte fokusi kryesor i emisionit të pa ekspozuarit. Dy eksponentë të Partisë Demokratike shprehën qëndrime të ndryshme për sa i përket humbjes në zgjedhjet e 25 qershorit, si edhe për zgjedhjet e brendshme të kësaj force politike. Gjëja që mua më shqetëson më shumë është se si ka mundësi një parti e cila ka 110.000 anëtar dhe kryetari i partisë në një natë të bukur ulet vetëm dhe bën listat. Është i tipar autokratik. Dhe unë për çështje parimore e kam ngritur dhe e ngrej këtë gjë. Vetë teza Republikë e Re për mua është një tezë marksiste, po ta lë këtë çështje filozofisë dhe politikës. E dyta është një tezë që u kopjua edhe nga Trumpi. Unë mendoj që askush nuk është i tepërt në Partinë Demokratike, kushdo që ka shërbyer në siglën e saj në qeverisje në shtete të tjera nuk është as armik as duhet përjashtuar për saj, por nga ana tjetër duhet lënë dhe koha çdo leadershipi të ri për të marrë vendimet e tij. Së dyti, unë mendoj që departamentet dhe në formën që morën Partinë Demokratike janë të panevojshme dhe duhen shkrirë. Pse? Sepse jep një burokraci të shtuar një parti politike. Por cili është roli i ish-kryeministrit Berisha në zhvillimet e fundit në Partinë Demokratike? Unë mendoj që Berisha është një lloj traume nga mënyra se si Basha ja ka sjellë situatën deri në fund. Që nga marrveshja me Dramën deri tek saktimi i listave, unë mendoj që Basha ka futur Berishën në një spirale ku Berisha është një lloj njeriu i detyruar të mbështesë Bashën me heshtjen e vet. Është një gjë që Berisha mendoj është në siklet brenda Partisë Demokratike dhe nuk ka fuqinë e duhur për të folur, andaj nuk flet. Gara që po zhvillon sot Lulzim Basha është identike me garën që organizoi Berisha në 2013. Pra është e njëjta mundësi. Basha atë ditë bëi, fitoi dyer njësoj, s'ka. E cila kush është? Në parti fiton ai që mban vulën. Berisha ka marrë një vendim si partia e Kim Jong-ungut, kjo i ngelet trashëgimi atij që unë vendos. Dhe Berisha është i pamëshirshëm në këtë pikë që t'i pastroj rrugën Bashës. Ndërkohë në një lidhje telefonike, kandidati për kryetar të Partisë Demokratike, Astrid Patozi, rrëfeu se çfarë bisedoi në takimin me ish-kryeministrin Berisha. Ne kemi diskutuar si dy demokrat të shqetësuar për atë që po ndodh në Partinë Demokratike. Domethënë, ishte i shqetësuar. Ishte zoti Berisha i shqetësuar. Po pa dyshim që zoti Berisha e ka shprehur shqetësimin e tij, se ka pasur një deklarim publik për këtë çështje disa ditë pasi rezultati ishte certifikuar. Pra, nuk ka asgjë të fshehtë për të thënë në këtë mes, po ndërkohë unë ruaj etikën e një komunikimi konfidencial.